So you can expect a lot of stuff from me in 2021. My new music, a lot more visuals, a lot more movies, and I just can't wait to eventually, hopefully, come back and perform for you guys again. I miss everything about going home, and yeah, I can't wait to see you all very soon. Për fund, Bukurosha ka një dëshirë dhe urim për të gjithë popullin e saj. Hey Kosovë, urime pavarësia, të dua shumë shumë. I hope I'll come back very soon and do a lovely concert for you guys. I miss you. Sending all my love. Nuk ka çfarë të shtohet, thjesht urime. E vazhdoni të zdritni fytyrën e shqiptarëve nga do që shkelni.